Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Udhëtarët kërcënohen se do të lihen në këmbë nga 1 marsi, plotësoni kërkesat ose kyçim autobusët. Shoqata Kombëtare Transporti Qytetas ka paralajmëruar se do të ndërpres lëvizjen e autobusëve urban duke nisur nga data 1 mars, në rast se institucionet nuk marrin parasysh kërkesat e tyre, të cilat në thelb ulin koston e karburantit që përdorin për mjetet. Edhe pse çmimi një bilete në Tiranë për shembull është tashmë 40 lekë, në një deklaratë për mediat shoqata kërkon nga qeveria që të heqë akcizën 37 lekë për karburantin që ata përdorin, rimbursim të TVSH-s dhe rimbursim të shërbimit për personat të cilët e marrin shërbimin e transportit falas. Qytetarët e Tiranës e kanë paguar biletën e urbanit me 40 lekë për disa vitesh, pasi Bashkia e Tiranës plotësoi kërkesën e tyre për shtrëngtim. Pavarësisht kësaj, Shoqata Kombëtare Transporti Qytetas ka kërkuar vazhdimisht rritje të çmimit ose subvencionim të karburantit, duke kërcënuar se do të lërë në rrugë qytetarët. Një aksion të ngjashëm duke kyçur autobusët, pronarët e tyre ndërmorën disa muaj më parë, atëherë me argumentin se pandemia u kishte shkaktuar kosto të larta dhe ulje të numrit të udhëtarëve, gjë për të cilën kërkuan sërish subvencionim nga qytetarët. Argumentet janë të ndryshme, por qëllimi është i njëjtë: më shumë para nga xhepat e qytetarëve për një transport urban që nuk plotëson kushtet minimale. Pse argumenti i shtrëngtimit të naftës nuk qëndron? Çmimi i biletës urbanit në Tiranë u shtrëngtua nga 30 lekë në 40 lekë në dhjetor të 2015. Ky vit konsiderohet si një periudhë ku çmimi i naftës kapi rekorde. Viti nisi me një çmim prej 180 lekë për litër dhe u mbyll me mesatarisht 170 apo 175 lekë për litër, pra një çmim i ngjashëm me ditët e sotme. Por nëse me çmimin e naftës në 2015-ën, shtrëngtimi i biletës nga 30 në 40 lekë plotësonte nevojat e kompanive të transportit qytetas, duket se i njëjti çmim në 2021-shin nuk i plotësoi më. Pavarësisht shtrëngtimit të biletës në 2015-ën, urbanët në Tiranë nuk rritën shërbimin ndaj qytetarëve, ku qytetarët devijojnë të futeshin në si sardele në autobus, në shumicën e rasteve pa kondicioner, me orare pa orar, me shofer të kapur tapt në timon nga policia e të tjerë. Duket se edhe kësaj radhe, qytetarët e Tiranës janë në kërcënimin e kompanive të transporti qytetas, të cilët në mungesë të autoritetit të institucioneve, të cilët janë përgjegjës, gjejnë halkën më të dobët për të zhvatur edhe më tepër para klientit të tyre, qytetarit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.